știbria socială, știbria energiis, știbria solidaritetit, është știbria që unë duhe. Unu jap ju fjale, unu jap ju fjale, se duke mbetur i dhtar dhe pesnik i standardeve më liberale në ekonomi, do të mbetem i përkushtuar pafundësisht në luftën ndaj dhimbjeve të qytetarëve shqiptar. Do të mbetem i vendosur në luftën pamëshirë kundër varfrisë së tyre. Do bëj çdo përpjekje që në këtë vend qoftë dhe një qytetar i vetëm të mos ndjehet i përjashtuar. Zonja dhe zotri, në 4 vite ju nuk qeni një qeveri tjetër si kjo qeveri që ka rritur shpenzimet sociale nga 6-9% të prodhimit të brendshëm. Ka rrezikuar buxhetin për arsimin, ka rritur me 60%. Buxhetin për shëndetin, ka vendosur për rritjen e rrogave dhe pensioneve. Në 4 vite, 520 milion dollar, kundrejt 128 milion dollar, që të ashtu quajturit socialist shqiptar vendosen në 8 vite të marras bashku. Pra ne kemi vendosur vetëm në një vit për rroga pensione dhe ndihmë ekonomike, po thuaj se sa që kanë vendosur para arsit tanë në 8 vitet më rrasbashku. Unë duhet t'i garantoj qytetarët shqiptar se brenda vitit 2010 nuk do ketë qytetar në këtë vend në ndihmë ekonomike apo çdo lloj tjetër që do jetoj me ndën 2 dollar në ditë. Ky është premtimi solemn para jush dhe shqiptarve. Varfria është për njeriu në lirë pas mundjes armiku më i egër. Varfria, antidotin kryesor, mjetin më të fuqishëm kundër saj, ka punësimi. Ndaj dhe unë, zotojmë tu para jush, se punësimi qytetarëve shqiptarë do tjetë përparësie të gjitha përparësive të qeverisime. Ne punësuam 80.000 qytetarë, por sërish Shqipëria ka papunësi, sërish ka prindër familjar të ri që përjetojnë dhimbjet e papunësis. Puna pas familjes është burimi lumturisë njerëzore. Ndaj dhe për mua, njeriu që gjithë jetën time para shkëlqimit, luksit dhe saltanetit kam preferuar përballjen me dhimbjen e tjetrit, punësimi që të papunëve do tjetë agenda më kryesore. Këto ditë në Shqipëri nisin projekte të mëdha, më të mëdha të korave, projektet të cilat do investohen rreth 5 miliard dollar.
projekte në të cila do të punsojnë 10,000 shqiptarë. 4 vite që vinë, 6 parqe industriale do të ngrihenë në qytetet e mëdha të vendit. Do të punsojnë 10,000 shqiptarë. Zotimi im solemn është se në 4 vite qeveria jonë do të punsoj 160,000 qytetarë shqiptarë. Do të mobilizoj të gjithë potencialet e saj për punësimin e qytetarëve të vetë. I tërë sistemi arsimor do të përshtatet të funksion të kushteve të tregut. I tërë sistemi fiskal do të përshtatet për të kushtet e punësimit. I tërë zhvillimi vendit dhe reformat do të tërmiren për të realizuar punësimin e shqiptarve. Qeveria do të dyfishoj investimet, buxhetin për trajnimin, për shkollimin, për kualifikimin e punojësve të ri dhe të atyre që humbasin vendet e punës. Qeveria, siç po bën tani në këto muaj, do të marrë përsipër sigurimet shoqërore të punojësve të ri. Qeveria në zonat e varfra të vendit do të heqë taksat për investorët për 5 vjet rresht. Qeveria e gjithë reforma jonë, e gjithë reforma jonë i dashur gjyetar, ka ty në qendër, epiqendër, ty, fëmijët tënd, familjet tënde, vendin tënd. Vlezër motra, Shqipëria europiane është Shqipëria e shpejtësive, e rrugëve të shpejta, e rrugëve moderne. Në 4 vite ne shtruam këtë vend në kantier, ndërtuam 5900 km rrugë, autostrada, superstrada, rrugë dytësore, rrugë rurale. Fjala ime nderit është se 4 vite që vinë, ju të dashur gjyetarë shqiptarë, miq tuaj që vinë nga gjithë bota, këtë vend të vogël Shqiprinë do ta kenë në pllëmb të dorës. Do të ndërtojmë akset më të shkurtra, Tiranë të Pele, Korçë, Gjafloqë, Gjuks, Pulqisë, Tiranë, Firsë, Komanë. Do të bëjë që çdo komunë e këtij vendi me rrugë të asfaltuar për një qerekore 15 minuta të dalë në aksin me të afërt kombëtar. Do të bëjmë që çdo fshat i këtij vendi me rrugë të asfaltuara të lidhet me qendrën e komunës. Do të bëjmë që rrugët e rrugicat e fshatrave të Shqipërisë të asfaltohen një loj si rrugët e rrugicat e qyteteve të saj. 4 vite që vinë, Shqipëria do të ketë një lidhje tërshisht të re rrugore me fqitë e saj. Do të ketë lidhje